Xhamia e fshatit sohët dolë dibër, po shfrytëzohet nga biznesi privat, duke fyer rënd besimtarët. Ky është shqetësimi i dhjetra besimtarëve musliman që falen në këtë xhami. Në videot e mbërritura në ora investigim, shihet qartë që në minaren e xhamisë është vendosur antena e një televizioni kablor dhe interneti. Po janë antenat e internetit dhe kablorit, nuk e bërë biznes privat. O turp i majt Allah, të kjo është biznes privat në shpinë Allahit, ma të talësh me shpinë Allahit. Si pas denoncimit të mbërritur, kanë qënë besimtarët ato që kanë tentuar të heqin këto pajise nga minarja, por kure plaku i fshatit, kanë dërhyrë duke deklaruar se lejen për shfrytëzimin e minares nga biznesi privat e ka dhënë ai. Gazetarja e televizionit Ora ka kontaktuar në telefon edhe me hoxhën e kësaj xhamie, i cili fillimisht pranon se nga biznesi merr qira. I shërbim edhe pozitiv njerëzve, një, e dyta, edhe për mirëmbajtjen e pastrimin e një nevoj për xhami që marim një farë vlere. I pyetur, sepse nuk respektohet dëshira e besimtarve që nga minarja të largohen antenat, hoxha deklaron, se atë nuk e pyet askush dhe vendimet i merr kryetari i fshatit. Tu është organizatori, e jo, kryetari i fshatit, komisioni, këshilli. Unë përmundesh ta hekin, desh ta ven, unë nuk... Nuk mund të vendosi kryetari i fshatit se çfarë ndodh në xhami, në xhami e vendos ti, se vendos kryetari i fshatit. Po, kush atë na pyet më mua, po unë nuk kam një asnjë forcë, asnjë fuqi s'ka. Teksa hoxha deklaron se për të rëndësi ka çfarë ndodh brenda xhamisë dhe jo në minaren e saj. Besimtarët ndihen të fyer që një vend lutje dhe besimi të shfrytëzohet nga biznesi privat. Në lidhje me këtë rast, kemi vënë në dieni dhe komunitetin musliman të Shqipërisë. Përfaqësues të këtij komuniteti janë shprehur se nuk janë në dieni të rastit, por do të kryejnë të gjitha verifikimet e nevojshme.